Mbetën vetëm tri në luftë është libri i parë i shkrimtarit Drek Doda i cili u promovua në Shkodër. Ky libër është i ndarë në dy pjesë ku në të parën flet për historinë e Shqipërisë mesjetare të lashtë dhe ndryshimet e saj gjatë pushtimit Osman, ndërsa në pjesën e dytë për historinë e Principatës së Mirëditës shprehet autori. Ky libër shumë i vogël ka 5 shekuj më rënë. Me thënë drejtën, jo e kam përshkruar gjatë, por shumë përcitës kam shkruar ndër. Por kryesisht fillon nga 1385 deri në 1912. Pik synimi i librit. Ki ka për qëllim jo me diftue se kush luftoi, kush është thënë si më i madh shqiptar Gjergjon Kastrioti, por për diftue vazhdimsinë e tij më vonë. Ka njerëz që e quajnë si tradhtar Gjergj Kastriotin. Në fakt, si mas meje, është që ai që mërë në dheun e vetë, ai që mërë në familjen e vetë, ai që mërë në shëqin e vetë, ai që adhëtarë, jo tradhëtarë. Shqipëria ka pas principata në kohën e Gjergj Kastriotit edhe kanë vazhdu deri vonë. Unë flasë për principatën e Mirëditës. Principata e pare Mirëditës është 1491 Gjoni i parë që ka shku në Stamboll dhe ka kërkue autonomi për Mirëditën, cilë e ka fitue për mbrojtën e Principatës Mirëditës. Principatë e Mirëditës a zxanu me 12 barak në kohën kur po të soptote dhe po mërte fun komi shqiptar me Gjoni Shqipe. Formue kapitan dhe bua karhin me 12 barak, se ishte karhin e vogël një kohë, 5 barakë dhe bua me 12 barakë. Në këtë kohë, kapitani bua një kontrat me përndërinë otomane dhe u qujtë karhin autonome e Mirëditës. Gjanë Mark Pali ka qenë kapitani i parë i Mirëditës. I funit, që janë vërën 46 nga Anvar Hoxha, a qujtë Gjanë Marku. Konsulenti i librit Zev Zega shprejtë se ky libër trajton temat të cilat kanë interest për të gjithë shqiptarët. Është një tematikë që i intereson gjithë shqiptarëve. Ky më duket një projektor në dritën e historisë tonë, ky libër. Edhe sidomos për zonën e Mirëditës, se gjeneza e Mirëditës është ky. Mirëdita është e veçantë në Shqipëri, sepse ka jehon ndërkombëtare, sidomos në luftën e Krimes, të drejtuar nga Pranimit Doda, i lauruar nga papati botënor. Pra dhe më honë ka jehoni jashtë kufive geografik të Shqipërisë, historia e Mirëditës. Shkrimtarin Drek Doda u lind me 13 nëntor të vitit 1955 në Mnel të Mirëditës. Arsimin 8 vjeçare e kreu në Velinje, ndërsa arsimin e përgjithshëm në Fjerz. Aktualisht Drek Doda është misionari pajtimit mbarkumtar për qarkun e Shkodrës, si dhe kryetari i shoqatës adhetare kulturore Mirëdita.